Gjatë shërbimit 24 orë, këtu tek reparti infektiv, janë realizuar rreth 34 terapi ditore, për të cilët kanë marrë shërbimin tonë dhe gjendja paraqitet e qetë, ndërkohë 8 prej tyre janë shtrime, në të cilët janë më problematikt, me simptoma më të rënda se sa tek të tjerët, me gjitha të prap mund them që situata është e qetë. Janë marrë të gjitha shërbimet përkatëse, janë lajmëruar të gjithë instancat përkatëse, për të evidentuar agent shkaktusin. Që është diagnoza si pas jush? Intoksikacion alimentar, jo si pas me, por si pas gjithë mjekve këtu që punojnë, rastet janë vlerësuar si intoksikacion alimentar. Në bazë të analizave që kanë dalë në rezultat, apo keni bërë analiza këtu? Janë marrë kitet për kace, por nuk ka dalë ende në një rezultat i sakt. Me gjitha të, nga të dhënat anamnestike, ne jemi orientu deri diku, që këto fëmi janë në një farë mënyrë janë helmuar. Një pjesë e mirë e tyre kanë marrë shërbimin, janë krejt mirë, nuk kanë probleme, ndërsa për këto të shtrimet janë në nënvëshkim, por dhe këto situata paraqitet e qetë, kështu që nuk kërse shofim në i gjatë problematike. Ne nesit vajza me bark, me dvjela, me zana, qa ko, që ka mundësi, kur një në televizor këto, e kuptoha më ne, më vetin, vesta këtu, të tjertë, thojnë, ati e këna marë, thojnë, sanduizet e të i njajti, thotë. Ta i me mjekër. Ju vajzën e këni në spital? Po në spital qëllu, më që ishën 4 natë e se kam pru. Qërë gjenje dhe shë vajzën? Gjenje tash i fje është disha, më halë të cu me Mihal. Po Mihal tash, dy ditë Mihal e kam këtë gjenje putën. Mihal maran s'ka pasin, më të me genë. Qa kërkoni ju si i prindë? Qa kërku? A të së i robit, me, qa lypa i së i robit, jo me amel dyqanin. Po me pa ma atë në dyqan me shite gjanat helmume. Kërkoni që të merën masa? Normale si po. Normale, të me shiti, me pa gjithë gjanë fëminë, që kisha bonë? Që kisha bonë? Në të faminë, shpirtin e kisha morë, ati se i rubit. Shpirtin e kisha morë. Pra si, me u marë masa për i shtetit, me hëllë për ati se i rubit. Janë 60.000 të si kanë ardhë. Me hëllë, jë i 22, 23, si thotë. Janë 60.000.